Sot kam depozituar në Kuvendin e Shqipërisë projektligjin për vettingun e politikanëve. Ashtu siç e pa njoftuar para disa javësh, grupi i punës në Partinë Demokratike, juristët më të mirë që kemi, kanë përgatitur një projektligj që mundson kontrollin e detajuar të pasurisë së çdo politikani, të rrethit të tij familjar dhe shoqëror, si dhe lidhjet e papërshtatshme apo thënë ndryshe, mundësinë e bashkëpunimit të një politikani me krimin organizuar. Dy janë parimet që zbatohen në këtë projekt ligj. I pari, parimi ndiq paran, pra paraja e korrupsionit, paraja e politikanit korruptuar, e fshehur në çfarëdo forme dhe mënyre të mundshme, gjurmohet përmes instrumentave që jepen autoritetit për luftën kundër korrupsionit. Thënë ndryshe, një ILDKP e reformuar dhe e fuqizuar. Dhe së dyti, sa takon lidhjeve kriminale, jepen kompetenca të njëjtit autoritet që në bashkëpunim me SPAK-un, me BKH-n, me shërbimet inteligjente, të vërtetojnë nëse një politikan gënjen apo thot vërtetën kur deklaron çdo vit me detyrim se nuk ka kontakte të papërshtatshme, thënë ndryshe, kontakte me botën e krimit organizuar. Ky është një model i cili është në përputhje totale me kushtetutën e Shqipërisë, me kartën europiane të drejtave të njerëzit, por në njëtën kohë mundëson që politikanët shqiptarë t'i nështronë të njëtit kontrol, të cilë t'i nështronë sot magistratët, pra gjyqtarët, prokurorët, por po kështu edhe punojësit e policisë dhe të gardës së Republikës. Projekti që është depozituar, nuk ka më asnjë alibi, tani është momenti që përmes votës tyre çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë të shprehet dhe të mos fshihet. Dhe përmes votës për ligjin për vettingun e politikanëve, ti tregojmë shqiptarëve se kush janë politikanët e korruptuar që duhet të largohen e të lënë mandatet e tyre, kush janë politikanët e lidhur me krimin që nuk mundet më të qëndrojnë dhe të pretendojnë se mbrojnë interesat e publikut, kur në fakt mbrojnë dhe promovojnë interesat e atyre që i kanë sjellë, dhe të pastrojnë politikën duke dhënë Shqipërisë dhe shqiptarëve një politikë të pastër nga korrupsioni dhe nga lidhjet me krimin organizuar.